Në ambjente të kshilit të komunës së Gostivarit mbrëmu promovua libri Reke e përme dhe fshati kichinici autorit Branko Manjolovski. Në cilësine një koqirit, kryetari komunës së Gostivarit Nevzat Bejta vlerësoj lartë libri dhe kontributin edhe nga Branko Manjolovski në drejtim të vedjesimit të banorve të Reke së e përme për originën e tyre shqiptare. Ishte dëshirë shpirtrore e migës branko që të boton të dorshkrimet e veta në birekën e e për me dhe fshatin Kicinic. Pas i është banori Gostivarit, ja plëcuam dëshirën që promovimin e libri të afilojnë nga këtu. Rekasit kanë dhënë kontribut të madh nga koha e rilindjes kombëtare në të mirën e shoqërisë shqiptare. I pari nga rilindasit kombëtar nga Rekë është Josif Bageri, që la pas vetës dorëshkrime në gjuhën shqipe. Dhe i dyti është Axha Branko, i cili gjeneratave të ardhshme ole një dokument të rëndësishëm për historinë e Rekës së epërmë. U shpreh kryetari Nevzat Veta, i cili me këtë rast falenderoi shoqatën kulturore të Rekës për angazhimin e treguar në organizimin e promovimit të librit. I pranishëm në këtë eveniment ishte dhe lideri Bashkimit Demokratik për Integrim Alia Ahmeti, i cili para të pranishmëve mbajti një fjalim rasti. Vendbanimin nga vion tradicionalisht mi cik ka pasur me rekën e e përme, që në moshtë të vogël jam rritur me një urim bi rekën. Zajazi ka marrë pjesë në dasmat e rekës dhe palodrat e zajazit nuk jam bë dasmat. Me familje në agjës Branko njëhemi që para 80 vitesh, ku një agja Brankon vendoset për mendorja Josif Bagerit, kryetari komunës Madalisën me donatorët, në mesin e tyre Ledzova edhe Branko Majnolovskin. E thira në vzatë bejtën dhe e pyeta se kush është ky, ka gati 10 vite kjo punë, ne vzati më përgjit që e njitë dhe bashkë me izet me gjitin, e kishim vizituar në Chicago të Amerikës. Gjabranko është njëri prej kontribuësve më të mdej për të thënë të vërtetën bi shqiptarët e krishter në Macedoni. Ato janë blezri tantë një gjaku, gjaku nuk bëtuj dhe gjaku nuk pihet, thame së tjera shameti. Recenzuesi e librit Arjeta Kadriu deklaroi që libri i rekë e Eperme me dhe fshati Kiçinici i autorit Branko Majnolovski paraqet një libër të karakterit të biografik dhe pashkrues, dhe sa autori shërbehet me kujtesën e tij mbi zhvillimet në periudha të ndryshme në krainën e rekës së Eperme.